ditën e djeshme dhe 48 orë të fundit ka pasur edhe protestat të tjera, ka qenë protestat e fermerve në Korçë dhe në juglindje të vendit, ka qenë protesta e autoshkollave për shkak të rritjes e tarifave të tyre dhe ditën e sotme ka protest në orën 12 në Nikel. Pra, ju e shikoni që protestat që organizon ky grupim i opozitës nuk është në harmoni me të gjitha protestat e tjera, sepse ditën e djeshme mund t'a kishim bërë fare mirë në bashkëpunim me fermerët dhe me autoshkollat, pra edhe me qytetarët në Nikel apo në Fushkuj, të cilët kanë probleme me aksesin në rrugë, kanë probleme me shkollat, pra kanë probleme serioze me jetën e tyre, me ekonominë e tyre dhe opozita apo e grupimi opozitës flet vetëm për hallet e një personi që është në 48 dhe flet për revolucione në rrugicën e ti në ngrata. Po, kanë parashikuar 20 shkurtin, ndoshta protestën masive për të folur për të gjitha këto. Ky është një turp kombëtar që vetëm në Shqipëri për 30 vitesh bën protesta me data. Pra caktohet një datë për të bërë një protest. Në asnjë vend botës, në asnjë vend rajonit nuk bën proteste me data. Më thonë një vend që i bën proteste me data. Protestat bën me kauza. Fermerët në gjithë Europën po qohen në këmbë sepse kanë probleme me subvencionet, kanë probleme me rregulloret që ka vënë Parlamenti Evropian, që ka vënë Bashkimi Evropian dhe po revoltohen me mënyra të ndryshme. Ne kemi parë në Paris, në Berlin, në Rom, në shumë qytete dhe kryqytete europiane që po ngrihen. Po ngrihen në Shqipëri për shkak se në buxhetin e 2024-s fondet për bujqësinë janë pothuajse minimale, subvencionet nuk janë ato që duhen dhe sigurisht fondet i partë që janë vjedhur për të bërë vila në palas në Dhërmi nga ish ministri Akrivca dhe AZBR-ja nuk ekzistojnë dhe sigurisht fermerët do çojnë. Pse opozita nuk flet për këtë çështje? Pse deputetët e Gazmet Bardhit dhe Sali Berisha sa ku diun nuk flasin për çështjet e fermerëve në Shqipëri të cilët mbajnë familjet dhe paguajnë dhe ato taksat të cilët mbajnë këto deputet me rroga më punë. Këto merren me çështjet e tyre dhe duan sigurisht që duke e qëndruar të nështruar dhe me duar të bashkuar dhe me kokën lartë nga kati teti Sali Berishës, mendojnë se mund të futen në parlament në 2025-ën. Por nëse nuk janë të pëlqyeshëm në popull, s'ka që duhet fare ajo ngritja kokës atje.